tani, se shqip ka folur kjo tokë, brez pas breze, djal pas djali. I lini këto muhabetet për ndasi, jo po shqiptar, jo po andej po këtej, se janë shumë të kota. Shumë. Keni ardhur këtu për përfaqësuar veten tuaj. Rogerti dhe i mbyllni këto muhabete. Për mendimin tim je dhe ti gabim këtu më dhe. Jo, mër vlla, ka vetëm muhabete. Je gabim. Po tha Rogerti, jam rrit rrugëve të Anglisë, tha. Me lloj me racash, përmeni dhe racat, i përmeni si përmena unë. Prandaj tha unë kam këtë karakter, tha. Prandaj jam unë kaq agresiv, tha. Se jam mësu atje, tha. A, kur jam mësu atje, po, kulturën, kulturën që ke mësu atje, mos hajde ta përfaqësosh këtu. E në tush unë e du jo, popullin tim. Jo, ai përfaqëson veten e vet. Jo, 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 po s'ta këtë pra. S'ta këtë, unë e du tha venin tim, po kur e do venin tat, një kulturë që ti thua ka marrë rrugë atje me lloj racash. Kjo s'do të thotë se ai nuk e do vendin e tij. Një kulturë që e ke marrë atje me lloj racash, mos hajde ta përcjellësh këtu. Këtu përcilli gjë të bukur ti. Këtu po vlerësoje popullin Kush je ti mund ta përcaktosh çfarë do përcjellë ai më atë? Po, po kush je ti mund ta përcaktosh? Edhe unë do jap timin. Po, po ky është pra. mendimi im. Po pra.